Jo, jo, kuptoj qartë. Megjithatë, përpara se të shkoj deri aty, me të drejtë ju e cekët jo me të tilla skena. Cilat janë skenat që nuk do donit të shihnit? Ofendimet e kolegve mes kolegve, i pabur, si që qua Noka Bashën, zotin Dash Sula të veshur në atë lloj forme, apo një djegje rregullores që godet ose shkon në drejtim të Lindit Anikollës? Për cilat sjellje e keni fjalën? Jo, ajo unë kam fjalën për ato sjellje që një parlamentar, një përfaqësues i opozitës do duhet të mbajë në shërbim të demokratëve pikës pari, por dhe shqiptarëve. Parlamenti për këtë është ndërtuar, për këtë është në funksion. Çdo lloj sjellje tjetër, çdo lloj sjellje tjetër, e cila nuk e arrin këtë qëllim, përkundrazi, shërben apo kthehet si një kontributore në qëndrimin dhe interesin e Ramës për t'i kaluar ligjet me shpejtësi, për të mos u dhënë llogari, për të mos u përgjigjur për akuzat e mëdha publike, për inceneratorët, për rastin me Gani Gale, me raste të tjera, unë besoj që është një gjë e shëmtuar që nuk do duhet ta mbështesim dhe s'duhet t'i japim shqiptarëve. Në fakt, roli i çdo parlamentari është pikërisht ky. Zërin e publikut, zërin e të zgjedhësve të vetë, ta sjell në parlament dhe të kontrolloj qeverinë. Kaq e thjesht është. Më së shumti vlen kjo për opozitën. Më së shumti, sepse ju e dini fare mirë çfarë janë përfaqësuesit të majorancës, janë thjesht dhe vetëm numra, karton me gojë e sy të mbyllur. Opozita, përfaqësuesit e opozitës, e kanë këtë detyrim. Unë e di që është një situatë e vështirë, prandaj e di që komoditeti nuk është, po themi, në nivelin më të mirë të mundshëm. Instrumentat e opozitës prej majorancës gjithmonë më tepër kufizohen. Po kjo nuk do të thotë që për shkak të saj historie, edhe sjellja e opozitës të shkojë në të njëjtën linjë. Në fund, të ndëshkuarit janë shqiptarët. Nuk shohin se çfarë ligj buxheti miratohet. Nuk shohin nëse do duhet t'japin llogari apo jo qeveria e me radhë. I vetmi që është përfitues në këtë rast është Edi Rama. Pra çdo gjë e cila i çon ujë në mullirin e Ramës nuk do duhet të mbështetet. Zotja Libeaj, teksa ju dëgjoj me shumë vëmendje kur thoni nuk duhen në fakt të skena, si mendoni ju personalisht, pra jo grupimi juaj apo Partia Demokratike Zyrtare apo grupi Rithemelimit, po ju vetë, si mendoni që duhet përballeni me Ramën kur ndryshohet gjithçka sa i takon komisioneve hetimore apo edhe ligjeve që në fakt nuk është se është nevojshme vota e opozitës sepse e ka shumicën. Pra çfarë duhet bëni? Si mund të bëhet opozitë? Opozita bëhet thjesht. Nuk është opozita që një grup deputetësh të opozitës t'japin ato shfaqje me një grup tjetër deputetësh që janë të majorancës apo me qeverinë. Thelbi, synimi, do duhet të jetë që opozita të arrijë gjithmonë më tepër të futet në mendjet dhe në zemrat e publikut shqiptar. Kjo është sfida. Pra, së pari, ti informoj publikun shqiptar me të gjithë gjëmat dhe bëmat të qeverisë. Dhe kjo bëhet nëpërmjet fjalës në parlament, këtë ka opozita, fjalën dhe votën. Të propozoj amendamente që shkojnë në interes të publikut dhe nëpërmjet atyre instrumentave që parlamenti ofron, që janë gjithmonë më të pakët në fakt, por të bëjmë me dije publikut se cila është fytyra e vërtet e qeverisë, dhe fytyra e vërtet e qeverisë nuk mund të mbulohet me ty me flak, me thënë të drejtën. Sigurisht nuk jam kundër një episodi apo dy, të cilat mund të ngrenë, po themi, antenat e vëmendjes së publikut, por në analizë të fundit, publiku, shqiptarët, kanë më tepër interes të dinë, kjo qeveri, a i ka rritur pensionet e tyre? Dhe nëse jo, pse? Kjo qeveri, a rrit vendet e punës? Kjo qeveri a mbështet biznesin? Kjo qeveri a mbështet fermerin? Kjo qeveri a mbështet studentët? Dhe detyra e opozitës është që t'ia bëj të ditur studentëve, pensionistëve, atyre që vuajnë,
Atyre të cilët marrin shërbime, që s'marrin shërbime nga shërbimi shëndetësor, fermerve e me radhë. Janë ata masandaj, janë publiku i cili ka fuqin, ka forcën në përmjet votës që ta rrëzoj këtë qeveri. Kështu ndodhë në demokraci. E në këtë linjë, edhe propozimin që kemi bërë në kuadër të Komisionit të Reformës Zgjedhore, këtu shkon. Pra t'i japim, të forcojmë, të fuqizojmë instrumentin më të fort në demokraci që ka publiku vota. Në përmjet tisave të hapura, votimit elektronik, votës e shqiptarve, shqiptarët i jashtë Shqipërisë do duhet të dinë, të kuptojnë, që njerëzit e tyre, pasurit e tyre këtu në Shqipëri, si menaxhohen nga qeveria. Dhe në momentin kur ata do dinë që keq menaxhohen, që keq trajtohen, sigurisht do të kenë motivin dhe interesin për të votuar dhe për të rrëzuar qeverinë, ne do duhet të japim këtë të drejtë. Pra, kjo është, them unë, synimi dhe instrumentat që duhet përdorë opozita.